Mirë, do të vazhdojmë dhe të flasim për topin e ardhë dhe do të kemë në një lidhje të drejtë për drejtë një nga futbolistët që ka patur fatin, le ta themi kështu, që ka luajtur për ballë sulmuesit Argentinas dhe ai është Franz Veliu, aktualisht futbolisti i Gjilanit. Franzi, përshëndetje. Përshëndetje. Pra siç po thosha Franzi, topin e ardhë fitoi Lionel Messi, ka patur shumë kontestime pasi kanë qenë të shumtë ata që kanë thënë që ai nuk e meritonte. Mendimi juaj cili është? Mendimi im, unë kam thënë dhe kam shprehur dhe herë të tjera në intervista të tjera që padyshim Messi është nga futbollistat, sipas mendimit tim gjithmonë, më i miri të gjitha kohërave. Sido që të jetë, edhe pse mund të ketë kontestime të ndryshme, t'i hapësh topin e ardhë Messit, nuk mendoj kurrë se është një gabim. Siç e kanë thënë dhe media dhe opinionistë të ndryshëm që e meritonte ndoshta pak më shumë Lewandowski, po më vjen keq që nuk u dha një vit më parë dhe ndoshta aty e meriton dhe vërtet. Por si pas mendimin tim, unë jam fans edhe i Messit personalisht dhe mendoj se nuk ka vënd për gabim, mendoj. Duket Franci si kur kupa që fitoj pra me Argentinën, e shpëtoj le ta themi në këtë mënyrë, sepse ishte një nga argumentet kryesore pse Messi e fitoj këtë çmim, apo ja? Po, është e vërtet, dhe e ka qenë si ndikimi më i madhë i këti viti, si arritja më i madhë e Messi. A ma pyetja linda, mjafton vetëm kjo? Unë mendoj se Messi me talentin dhe me kontributin e ti që ka pas ndër vite, mendoj se kjo është një nga arsyet më të forta që atë e mbështet gjithmonë që e meriton një top të ardhë. Por realisht edhe Lewandowski për karakterin që ka pasur, për luftë që ka pasur, kundrejt Messi dhe Ronaldo, se nuk është e thjesht që të kesh dy superyje dhe të bësha aq mirë në një kompeticion ose në një kampionat ose në disa kampionate paralel. Mendoj se edhe ai kishte vend për ta merituar, qoftë në mos këtë vit që nuk ju dha, vitin e kaluar duhet ta merrte. E ndërkohë Franci, edhe vetë Lionel Messi është treguar e sinqertë e kësa thaj që edhe Robert Lewandowski duhet që ta ketë një top të artë në shtëpi, duke si kur e ka menduar që edhe do kontestoj këtë çmimi fituar, ju jeni vetë futbolist, e kuptoni më mirë si mund t'jetë ndjerë në ato momente? Po, aji e ka menduar, gjithë e mendojnë një gjithë t'ilë, edhe opinioni për gjithë që e mendonë, edhe opinioni për gjithë që e ka menduar që Lionel Messi mund të këtë menduar një gjithë t'ilë, por si do që t'jetë, mendoj se për Lewandowski, besoj se mund të ketë pak shanse ka që ta ketë një top të ardhë në të ardhmen. E meriton të pa dyshim vitin e kaluar dhe vjen keq që nuk u dha vitin e kaluar. Ndërkohë që Franci, unë e thash pak më herët që ju keni mundur që të luanit për ballë Messit, ndërkohë që ne kemi mundur të shohim vetëm nga televizori, po mund të na tregosh pak më shumë si ishte të përballeshe me të, emocionet, ka diçka më të veçantë? Është ndryshe ta shofësh Messin në televizion edhe imagjino sa emocionet të përcjell përmes televizionit dhe ndryshe kur e përjeton në një ndeshje futbolli, aq më tepër në një ndeshje kombëtare. Unë pata fatin dhe jam shumë e fat dhe i lumtur që një nga idhujt e mi në futbol është Lionel Messi dhe pata mundësin që të luaj në fushën e blerë. Është një nga futbolistat e rallë për mendimin tim që mund t'i vi futbolit në çdo lloj parametër si ta shikosh si specialist. Është për mua, si që dhe më parë, është nga futbolistat më të mirë të gjitha kohërave. Pra mund të themi që është ai sulmuesi më i fort me të cilin ti e përballur ose ai që të vendosi më shumë në vështirësi? Po, kjo nuk ka vend për përgjigjen time normalisht, po është nga sulmuesat që ka vënë në vështirësi mbrojtësat i jashtëzakonshëm të kalibrit shumë të lartë në futbollin evropian dhe botëror. Po mirë, bëjmë pyetje ndryshe, pas Messit, cili ka qenë pra i futbolisti tjetër që të ka vendosur më shumë në vështirësi? Po, ti është mbrojtës, si do që tjetë në një ndeshje, qoftë edhe në lagjet luash, ka momente që futbolistës aktuar të vënë në vështirësi, në qoftë ti nuk je me mëndjen aty. Por, sigurisht,
futbolistat që kemi luajtur në Europë, sulmuesat që kemi luajtur në Europë, ndeshje ndërkombëtare ose edhe me kombëtare, edhe me ekipet që un kam luajtur, padyshim kanë një lloj përgatitje dhe talenti më të lartë se futbolistat që se sulmuesat që mund të jenë qoftë në Superligë ose edhe në kampionatin e Kosovës. Ndërkohë, Franci e mbani mend atë miqësori të zhvilluar mes Shqipërisë dhe Argentinës, kanë shënuar Messi, Aguero, mos gaboj Tevez dhe Lavezzi. Dhe Lavezzi, po, po. Një nga futbolistat që mua më kalon mbresat për post Messit, ka qenë Di Maria. Është nga futbolist jashtëzakonshëm, i parametrave fizik të jashtëzakonshëm dhe atletik, që mua më ka befasuar realisht. Ndërkohë që Messi largohet me dy trofe tashmë, më shumë të fituar Cristiano Ronaldo, ndërkohë që për portugezin ishte vetëm vendi i gjashtë në këtë klasifikim. Mendon se është i duhuri, nuk është as në podium CR7-a? Po, unë mendoj se përgjigjen e tij ai e dha dje duke mos qenë prezent, mos gaboj. Duket që ka pasur një shefmbetje lidhur me këtë gjë. Ai është një futbollist ambicioz, është një futbolist me karakter të jashtëzakonshëm dhe unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë për luftën që ka pasur me Messi në thonjza, luftën me Messi në këto vite, që ne kemi shijuar si spektator, si dashamirës të futbolit. Mendoj se Cristiano Ronaldo është nga sulmuesit e rrallë që mendoj se bashkë me Messi në bëj një dyshe të kalibrit madhështor të historisë të futbolit. Ama duket sikur portugezi është dorësuar sa i përket këtij çmimi. Ka patur reagim të fortë dje ku ka akuzuar edhe kryeredaktorin e gazetës France Football dhe ka thënë që unë nuk do mendoj më për këtë çmim, por dua të mendoj për fituar trofe me klubet e mi edhe ta shkruaj emrin tim me gërma të arta në futboll. Pra duket se është tashmë skeptik ndaj topit të artë. Po, edhe pse ka 5 të tjilë. Po logika aty të qonë se thjesht ai nuk kanë avantaj efektin ko, që nuk ja mundëson një gjithë të tjilë. Efektin ko dhe mosh mbi të gjitha. Dhe ai i bën logaritë shumë merë më mirë dhe dita flasi në momentin e dur. Por mendoj se është një futbolist që ka potencial akoma për të na dhënë dhe për të na dhënë spektakël në fushën e blerë. Franci, qoftë edhe Ronaldo. Po, Franci, supozojmë se për një moment ju do ishit gazetar. Si do të ishte votimi juaj? Pra cilë do të ishte ajo, ishim 5 futbolistë duke renditur nga i pari të ekipesti, më të mirët? Po, në qoftë se më pyet mua, si gazetar, duke përqyër Messin, pa dyshim që unë do votoja Messin. Por, në që fëse do ma bëje këtë pyetje një vit më para, unë pa dëshim do thëja Lewandowski. Jo, unë po ta bëj këtë vit, nëse ti do ishe gazetar, pra ti çmimin e topitar do e jepje Messit? Po, unë po, personalisht po. Po vëndi 2 dhe vëndi 3? Vëndi 2 Lewandowski dhe vëndi 3, se di, ndoshta Ronaldo. Jorginho, Benzema, oke, do ishte Ronaldo? Po, për mendimin tim, për gjitha të që ka dhe në karjerën e ti. E kupton? Si një shëmbull fantastik se si duhet të jetë një futbolist, si brënda dhe jashtë fushët. Se nuk po flasim për futbolista, për shumë se edhe Jorginho ka pasur një jetësori jashtëzakonisht shumë të mirë. Ka fituar trofe, por si do që të jetë nuk është në kalibrin dhe në lartësin e qoftë Messit, qoftë Ronaldos, qoftë edhe Lewandowski që ka bërë. Ndërkohë, Franci, për çmimet e tjera, je dakord? Pedri Barcelonës, mori si talenti më i ri për këtë vit, Donnarumma portieri më i mirë, Chelsea skuadra më i mirë e sezonit. Për Donnarummën ka bërë një paraqitje të jashtëzakonshme në Europian. Mos harojmë dhe Pedrin që është një nga talentet që flitet që do japi shumë futbolit botëror. Dhe u mendojt se gjitha për post
polemikave që ka pasur midis vendit parë për topin e artë, pjesa tjetër kanë qenë çmime të dura dhe në lojtarë të durë. E kuptoj. Franci, mund të më thuash një emër të një futbolisti apo ishtë futbolisti që e ka merituar këtë çmim dhe që nuk i është dhënë? Ka shumë të tila, po dua një që me ndonë juve. Në qëfë se flasim aktualen, është Lewandowski që e ka merituar dhe duhet pa tjetër të qiste. Po në të gjithë historin, për edhe për emrat të mëdhej të futbolit? Në të gjithë historin, në qëfë se flasim me simpati, dhe më dhe në qëfë se unë kam një mendim të kemi, e unë mendoj se duhet ta për gjithë karierën dhe ti dhe shfar i ka dhe në futbolit, duhet ta kështë e pa dyshim Paolo Maldini. E kuptoj. Mirë, flasim pak edhe për Gjilanin, me që ju po zhvilloni një sezon të mirë apo jo, jeni me një pik më pak se kryesuesit, mendoni që këtë do tjetë viti ju, a i Franci? Ne çdo vit jemi futur me objektivat të qarta, pa vërsi se gjatë rrugës dalin problematika të ndryshme ose pritshmërit nuk janë ato që e nisë sezonin. Sigurisht kjo është nga të vitet që kemi bërë një ekip jashtëzakonisht shumë të mirë, kanë ardhur lojtarë shumë cilësor, për fat të mirë edhe ecuria ka qenë shumë e mirë, edhe mendoj që në vazhdimësinë e ecurisë pozitive që kemi, ta kurorizojmë me sukses vitin duke u shpallur dhe kampion. Minimalisht jemi në Kupat e Europës. E kuptoj, po këshini kështu si kundërshtarë më të fortë përveç Ballkanit që mban kryesimin? Realisht në Kosovë ka pasur disa prurje, në mos tem shumë prurje të reja nga kampionati Superligës Shqiptare, sepse tash më dihet që Kosova është bërë një trend në futbol, dhe janë të shumë futbolisti që kanë ardhur që aty, cilësor, emra që kanë qënë në skuadra shumë të mire në Superligën e Shqipërisë, dhe janë disa skuadra që ne kemi rivalë, dhe po bëjnë dhe ato paraqitje shumë mira, si është Prishtina, si është Drita që kemi në të njëjtin vend, në Gjilan, si është Ballkani. Mendoj se do jetë një luftë shumë e fortë deri në fund. Do jetë një luftë që diferencën do të bëjë karakteri dhe ai që beson më shumë për ta fituar atë trofe. E kuptoj. Po superiore në kampionatin shqiptar keni mundur sa do pak ta shihni? Se për flamurtarin më mirë nuk po ju pyes. Jo, unë ndjek, pa dyshim, unë gjysmën e zemrës e kam të superiore dhe pikërisht edhe të ekipi imi zemrë që është flamurtari. E kam ndjekur, vazhdimisht e ndjek, edhe ati është një luftë shumë e fort, midis Kukësit, Tiranës, Partizanit që do jetë në ngritje, mendoj se ende s'ka ardhur potenciali i vërtet i Partizanit. Egnatia që është një njerësi në Superligë dhe mendoj se edhe Gnadja ka potencial për mos qenë aty. Më vjen keq për kur dëgjova lajmi për Doreshin, a shkarkimi, nuk e di se të gugash Maganit. Po, të presor Maganit. Po, ishte një vendim që edhe vetë ati erdi papritur, sepse Gnadja ende nuk e ka treguar vetën e saj dhe, me thënë të drejtën, ka marrë rezultatet të mira. Ka marrë rezultatet shumë pozitive dhe realisht me shumë keq. Dhe është ende herët. Më vjen keq kur gjoj të tila që në superiore, president nuk japin kone dur trajnerve dhe nuk i besojnë maksimalisht trajnerve. Ashtë më tepër një trajner si profesor Magani, që është shumë punëtor. Është e vërtet. Dhe shumë ambicioz. Është e vërtet. Mirë që ta bëj dhe një pyetje, Franci, me Gentian Mezanin keni komunikuar, ju ka marrë në sa do pak mali. Realisht, kur shkoj në Vlore, kam takuar disa herë profesor Mezanin, dhe po, ndihet mungesa edhe ati këtu, sepse kaluam momente shumë mira. Për ertë parë një sori Gjilani shkoj në Kupat e Europës me nënudheshjen e profesor Mezanit. Kemi pasur momente shumë të mira, po jemi dëgjuar pak rallë, sepse ai është në Vlorë, unë jam në Gjilan. Kur shkojmë, jemi takuar. E kuptoj. Dhe më të në kështu. Mirë. Mirë, Franci, unë të... Shpresoj që edhe profesor Mezani të gjej një... Të marri një skuadrë që të drejtoj. E vërtet. Mirë, Franci, të falenderoj shumë për intervistën, po të lëtë të lirë se ke angazhimet me skuadrën e Gjilanit dhe të uroj shumë suksese. Falenderit dhe juve, gjithë të mira. Të përshëndesim.